Patët një diskutim për shpallin e Zotit Berisha non grata nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, në rast se Zoti Escobar ka prova dhe do t'i paraqesë si ato për institucionet e drejtësisë së Shqipërisë? Pa diskutim që çështja e pandëshkueshmërisë, sikundër politikat e sanksioneve non grata, ishin pjesë e diskutimit, ndërsa sa i përket çështjeve që i takojnë vendimeve të Departamentit të Shtetit, jam i bindur që do të keni mundësinë të dëgjoni drejt për drejti nga Zoti Escobar qëndrimet e Departamentit të Shtetit. Zoti Pasha, keni planifikuar një udhëtim për në Washington, duke qenë se ftesën e morët sot? Është një ftesë e përsëritur dhe mirëpres me shumë kënaqësi dhe pa diskutim që do të planifikoj një vizitë në Washington në mënyrë që të shtym përpara jo thjesht objektivat politike të Partisë Demokratike, por atë që është sot agenda e çdo familje shqiptare, daljen nga kjo gjendje pezullie, dëshpërimi, plokështie që ka shkaktuar 25 prilli dhe ecjen e Shqipërisë përpara me reformat politike, me zgjedhje të tjera të ndeshme dhe me procesin e integrimit evropian të Shqipërisë, që janë garancitë, janë spirancat e mirëqenies ekonomike dhe punësimit. Dy objektivave kryesore të shqiptarëve, dy objektivave kryesore të Partisë Demokratike. Ju faleminderit. Faleminderit.